Zonja Ministre, kam një pyetje vetëm për ju. Në 29 prill të këtij viti ka hyrë në fuqi kodi i ri etik për Këshillin e Ministrave, i cili ndalon dhe parashikon sanksione deri në largim në detyra për të gjithë ministrat që e shkelin. Një ndër pikat e këtij kodi etik është që ministrat duhet takohen, nuk duhet takohen me biznesmen dhe duhet takohen vetëm në kushtet kur janë në praninë e dy punonjësve të administratës. Ju personalisht e keni zbatuar këtë pikë, a e keni takuar bashortin tuaj biznesmen dhe investitor strategjik në shoqërinë e dy punonjësve të administratës apo keni shkelur kodin? Tani, faleminderit. Tani për zonjën ministra. Tani këtu përgjigjen do ta japun. Do kalosh në riedukim si ambrozia për 3 muaj të arshëm. Je nuk je i mirë se ardhur në asnjë zbatimi i kodit etik për çfarë është bër? Për çfarë është bër kodi etik? Nuk je i mirë se ardhur në asnjë konferencë shtypi. Pa problem. Kodi etik a do zbatohet apo jo? Kjo ishte pyetja ime dhe nuk e kuptoj çfarë ka këtu.